Mirëmëngjes, miq të dashur të televizionit të shtatë, edhe të emisionit hashtag gjese, jemi rikthyer bashkë në këtë rubrikën më të pëlqyer të publikut edhe tonën në hashtag thir, ku sot e kemi një pyetje interesante që ju presim të gjithë juve në numrin e telefonit 0499-68-160. Të telefononi edhe të na tregoni se a është kjo Kosova që keni ndëruar. Mirë më gjësë shpend. Mirë më gjësë, Auror, prita dhe e sa të krytë të zantimin dhe me thonë mirë më gjësë. Si kaloj vikend, Auror, sot për shkëllqen, e kini shkëllqen. Po të hanëve gjithë të kam, se këmë përshoj po. Ok. E kam, edhe më ndej të hëtë gjatë të njavës me... E të në të pramëtën? E më njësë. Ok, Auror, atë rëgaj, pëjtën e kemi bërë mërëm, ka komentet shumë ta, që keni zedër t'i shkruar dhe t'jep një mendimin e ju, i sa është kjo Kosova që keni dashur dhe... Ndëruar. Kjo Kosova që keni ndëruar në gjitha sferat, ha? Qoftë nga pikpamja ekonomike, pikpamja në duke, arkitektura, e gjithë shka që e karakterizën Kosovën sën, a është kjo që keni menduar vitëm? Kjo ndështë është një pyetje për një gjerat pak ma? Po. Pak ma, edhe për neve bënë, sepse ne kur kemi qenë fëmi ndështë ta... E kemi menduar Kosovën pak më ndryshe, ta që kemi madhore, shojmë pak më ndryshe. Por që ka pik mamet ndryshme që që kemi dashë Kosovën, po së mundi me thonë që është edhe shumë keqë, Kosova është... Jo, dhe shumë po mirë është. Kosova është shumë e mirë. Si një vend i dalër, po mendoj nga lufta, shumë pak vite, vetëm 20 vite, të e marë para si që shtetet e tjera. Nuk janë zhvillime si, për ndoshta që është edhe Kosova, ma di edhe komentet shpesherë të turistëve tuaj, habiten me gjendjen që është... Edhe bukurit e Kosovës, po. Po, që është rindërtu ka të shpejt Kosova dhe që nuk ju ka ndoa shumë e shumë vit, ani pëse neve ndoshta që jetojnë këtu si vrejmë, që dhe dit, po tjirë ti vrejmë. Po, kishme lakë se njesër Aurora ka mësir një material për Sharin, edhe nga tërgoj gjatë premtës, nga tërgoj sa bukur ka kalu dhe sa vendi bukur, që Shari është vetëm një nga shumë e shumë vende që Kosova ka fatin edhe ne që i kemi shumë pranë, realisht. Edhe gjuna që na nuk shkojmë atje, do më thonë kështu vetë si popull, si shoqni. Po më zgjedhë me shku diku tjetër dhe më së më shku në shanë. Ani pse ko gja rrugë, po... Javlen. Javlen. 2 milion %. Si duke të kemi të parin, telefonuesin o telefonuesin. Për shëndetje, unë me njësë me këpo flasim. Për shëndetje, Fadil Berisha, nga Konoshesi, Komuna Pobjes. Për shëndetje, si je, si ju zgjove, si e kalove vikendin, të rëgonë pak para se të ndalimi të këtema. Mirë, mirë kemi kalume në qesin, tash është ku e qetë, karo një shi i bukur, natyrë. Ta më në nevojshme për bashkë tona, për bare, për pem, edhe natyrë, sigurës, për krej komplet. Mirë më nxes? Apo na dë gjanë? Mirë më nxes. Ok, se... Ok, Fatmir, Aurora, ta është përbësë e kojnë plamin të apo pëjtjen që e keme. A i ke po? Po, po. A është kjo Kosova e cilën e keni ndruar? Kosova është, ashtu si e keme ndru, dheri diku, po jo, ashtu qysh e keme dashur në përgjësi. Se qysh e keni dasht, jo, dhe qka dohet me pasha, ashtu që shë keni ndru? Po, është knasi që kemë dirim, dhe onë, jetojmë tahtirë nga okupimin në cilin nëshim, është një zhvillim, nuk mund të thejme, përshama që nuk është punu kërë gjohë mas një ufte, dhe onë është punu bukur qëmë, që e përket të një prasë lukturës, nërtimit që në vjenë, të shkollave, svitaleve, trunve, kanalizimit, gjithë shka që shifët dhe është një knasi për të punë cila t'jenë kryjë. Njërë po, në maonë, menagjimi ka mujtë dhe qenë ma e mirë nga ona vëveqës tonë, cila ka qenë në maonë në kryjët punëve të dëqyra, sepse ka qenë një investimin malë, në maonë nga bashkimi Europiana dhe bota, për menagju ma mirë, ishë më zhvillu edhe shumë atyre. Po, edhe pse është e hanë zotri Fadil, po më do më bu pak ma pozitiva, gjithmonë ka vend për përmirësim, asë njërës është mirë mjaftushëm, gjithmonë mund është më bu ma mirë, po që është e tregu ma erët, kemi shumë pak vite pas luftes, po që farë me ndonë dështë ta që është ajo që duhet përnuar mas shumë, ti në cilin drejtim për të bërë Kosova e ndrave? Po, unë mendoj që duhet të kushtojnë rëci zhvillimit ekonomik, cilis të mon fabrikave trejart, cilat e prodhujnë, në mon produkte finale, pasi që na
si heveç kemi dhe mon në venin tonë, po qipën të uret mjaftushme, do të nëllumtu njëra ndryshme nga unë e qeverisë ekspertve tonë, qysh me zhvillu ekonomin tonë, Po ajo çfarë pëlqej ishte, pikërisht ajo çfarë tha qysh në fillim, që e kemi ndru lirin, sidomos ju, po më duket që i përket një moshës së mesme, edhe ajo çfarë është shumë e rëndësishme, është liria që e gëzojmë sot, dhe që shumicën e vendeve anë pësi e tojmë shekullin e 21, prapë se prapë, dikush është akoma në luftë edhe bën jetë... Jo të mirë edhe zhvilloj njëtë në luftë, kështu që të paktën me rëndësi lirinë e kemi edhe gëzoj, e në mbetet me punu për me pas gjithmonë një jetë mirë e më të mirë. Fatmir, falënderit shumë që na telefonove. Fadel, okej, më duk se tha Fatmir. Zotri Fadel, falënderit shumë. Falënderit shumë, po asë vitë të mirë. Kalushi, mirë, sukses e punë bërë. Falënderit. E kemi me njëherë telefonatën tjetër, ku telefonuset kanë pozgjedhin që të nga tregojnë se ashtë... E ndërko, po mundon a me zgjedhin disa komente që me pas mi letëzumës mi umbejt përsh. Mirë, më njës? Mirë, më njës? Me ka po flasim? Me të nështë daloqëm. Si jeni? Që që këni kalu vikendin? Mirë shumë, ju si kalëni. Mirë, fajmë deri. Ta këni pasë ku me shfrydzu vikendin, edhe pse u konë kua pak e vrandë, ka pak shi. Ama dhe kjo e falizetin e vetë. Po, kemi pasë. Kemi kua, gjemë kua me familje, me kalu vikendin. Ako ma mirë? Po, sigurisht. Tregona, a është kjo Kosova që e keni ndruar, zotri? Po, me thonë të drejten, na për Kosovë gjithmonë kemi ndra matë më dhoja. Gjithë mire, ma mjetojmë. Nuk është ajo që e kemi ndruar, da ndrujmë shumë ma mjetja. Ja? Si në aspektin ekonomik, politikë, sa mjetë të keni, zëtrim? Ne i kemi tani mbush 70 vjetë. Jo e pas një po Kosovën, në për cilën ka kalu, në për shumë vështërsi, periudat më të vështira. Tregona pak, për shamëll, para 23, 24 viteve, a keni mëndu Kosovën në këtë gjendje që shemi sëtë? Po, para, une, dhe me thonë, pe i bjenë që aty mas lirimit, në kemi pasë ondra shumë matë mëja se dhe tjetë plëtsisht ndryshe Kosovën. Hajde, tregona pak, qka keni me du, qka nuk kasët? Po, neve përpora kemi pas preokupim për mu shliru prej okupatorit dhe kemi pas vida të ndryshme. Dhe tani nuk kemi me du që në duart tona... Kemi mu përbohë me zvete. Sigurisht. Kjo është ajo maj keqja. Ok, a të regona dhe shka tjetër të bukur që e kemi sot që nuk e kemi pas viteve parë? Pavarësia. Pa, dukër është pavarësia. Denerit e... Vetë fakti që të reguat moshën, të regojnë që ëndra me madhe ka qenë pavarësia. Po, shumë... Kjo është Kosova ëndrava, shteti pavarë. Na, minim njërë, në atë kohë, kemi pas qasi vështërsi ta që... që shme thonë nuk e pas një dhe dritën në fundën të njëllit. Dhe kështu që kjo është ajo fjalla me madhe që do të përmi pavarësia. Pas 22 viteve është ndërtuar, mjaftushëm Kosova për këto vite? Sa për aspektin e ndërtimit, për shemë dhe mundësive të reja? Sa dukrinë mundësive të reja? Shumë është aboni ndërtim, po në aspektin e zhvillimit në kemi bo me këtë privatizimin e këso gjona kemi hungë shumë të gjyshë o bënë një rutinore, jo në mjërë me planifikim, a vetëm. Kjo është ajo me keqja. Në regullë, falimderit shumë për kohën dhe që të rëbuat me ndimin e joj, nga bërë cefi shumë. Falimderit. O më duke të sotë ko ka një interesim shumë i madhë me të regu që është ka në ndru Kosovën, se pashë makë shumë gjithë ko që ka pikpamin e vetë, Qështë e ka menduar Kosovën. Okej. Pas kemi që atjetërën me njëherë, s'po më gjemë asë komente me në zonë. Taj da, Bios. Mirë më nxezi. Mirë më nxezi. Me këmë po flasim.
Jam shoqëri Dumani profesor. Edhe një herë ju lutem. Shoqëri Dumani profesor. Shoqëri Dumani, përshëndetje zotëri shoqëri edhe një herë. Jeni mirë sot me disponim? Po, gjithsesi se po jam. Ok, po na vjen mirë. Atëherë, zotëri shoqëri, është kjo Kosova që e keni ndërru? Po, nuk është ajo që kemi ndërru, gjithsesi kemi qenë optimist që do të jetë më mirë dhe do të hecim më hapa shumë më të shpejtë se sa që kemi hecë. Në çfarë aspekte më mirë? Në cilat fusha ose? Po, më në tonë të drejten në të gjitha fushat, të gjitha sistemet ka qalime të më tharë, të 20 vitit e fundeve, fundit, e si do mos si pas me kalime të jënë, ose të metat, ose të temë ndjetja në gjyqësi dhe në prokurori. Si do mos gjyqësia është shprehun, po më dhej, mos puna, mos angazhimi që shtarëve gjyqësis, është shprehun posaçërisht me një mangësi të madhe. Për shembull, njerëz që ski presin me vitet tona më zgjidh lëndët. Për shembull, 20 vite në lëndë pret për më zgjidh. Okej, keni kritika sa i përket sistemit gjyqësor? Besoj, nuk besoj që në një vend tjetër diçka e tillë ndodh, por ja që gjyqësia çalon është pas meje, ani pse edhe sisteme tjera çalojnë. Po, ndoshta nuk kemi shumë vite për që jemi shpallur shtet. Edhe na duhet. Po, nuk e dëgjova ti që mirë. Thash, ndoshta problemi kryesor sa i përket kësaj është që nuk kemi shumë vite që jemi shpallur shtet, jena 3 akoma, edhe na duhet ko. E kuptoj edhe këtë që nuk jemi shtet dhe na duhet ko më konsolidu, dhe se është më rritë, dhe me u kultivu, mirë po, me gjithat mundësit kam qenë shumë më të ma, se sa që kemi arrit, nga se kem pas, jem konsolidu së të shtet, për mes të njëzve përkontar, që të ishtë një pjesë e madhe botës në kanë të mua, si do nësë Evropa dhe shtetet me ta shkuarat Amerikit. Gjithështë civilizimi botëror në kanë të mua që të konsolidohme është të më shpejtë. Në të kundërtën, do të kishtim gjithë që po të mos ishim këto shtete, po të mos ishte përkraja në nivel botëror, ku ta di unë se do të ishim? Do të ishim dikur në mashtu në pon të pusi. Regull, falim deri shumë, zotëri shuqere. Me mderit qofshi. Falim derit për ponë. Pas një ditë të mirë. Hajde për lezojmë tisa për komenteve. Sa s'ka tirë tjetër kosh me lonë me pritë. Aurora, gjetë ndër një komend? Bule, po, Bule Spahi ju ka thamë po, jam shumë i knaqur, se do mësë me ambasadën në Gjermane që ma lëshoj vizën. Ja ka puri play shpende, që si vizë edhe onë e kam, po ma mirë s'ki për gjithë majën men. Sa mirë që ka të ri që jënë shku me vizitu vendet e jashme me punu, po që jënë këthuj prapë. E ndryshe gazmenti për të të valla më madhoni, termin ambasada Gjermane, tjetër andër s'kisha dash për Kosovën, fatkecisht plat e kanë andër. Po, e sa tre... Se medalja në vendit, fatkecisht. Krasni që pas ka thonë kuku andër, me pas po i shatut se leje mu qut. Dhe me Kosovën. Fatke që ka Kosovën gjithat mira tjetës i ka, po këtja ka reagu me jure një po pilot të reakshën pas kanë tukesh në komentin e ti. Pësni me holli ka thonë po mëre, po qysh ka qenë deri e 1999, në talë zhvetëm liria imbulan gjitha, po zdi njerëzit po harrejshin. E Recep Limani ka thënë Kosova në nivelin që është sot do të duhet të ishte në vitin 2004-2005. Atë nuk kemi kunë shtet akoma, kemi pas probleme tjera. Por nuk është për me uanku. Do më thonë, sa kemi sene pak negative, kemi edhe shumë pozitive.
Kosova në nivelin që është sot do duhet të ishte në vitin 2004, në vitin 2005. Ka thënë Recep Limani edhe që ka pasur shumë reagime. Në komenti që e lexova pak zmajare. Apo vjos? Po. Okay. Mehmet Krinzi ka thënë Kosovën e deshëm dje, e duam sot dhe do ta duam gjithnjë me sy hapur dhe pa ëndra. Për të ndryshuar Kosovën për mirë, nuk duhet të ndrojmë, nuk duhet të flejmë, po duhet të punojmë. Ndoshta të shtatë jeton me ëndra dhe propagandra. Sa interesant kjo. Jo, nuk jetoj me ëndra, thjesht është pyetja e saj. Ëndra ne bëjmë realitet, kështu. Joni pas ka thonë ku me tregu komentin Gjesi me thira. O, bre, janë. Hajde se live jena, 0-4-9-9-6-8-1-6-0, po prejsi me nga telefonu dhe me nga tërgu me ndimin tënë. Për që më vjerë mirë që nuk pas e komentu, po përke qef me unë kamë në e unë kuadru në kuadrë të emisjë. Femi Elshani ka thënë, po super është, ka mujtë mu kanë edhe ma keq. Ka plet komente tila që realisht një periudh cila është në tranzicion, kjo për Kosovën edhe. Po të shka dhe i ramësu veç muanku. Edhe këto apë e vrejmë, si do mos në këtë rubrik, shumë nuk kena dyqysh njerë, shumë motivus, shumë... Për me i tërguar në negative dhe jo shumë ndalë të anë pozitive, që diskutu më dhe ma urru në fillim që ka shumë anë pozitive të Sova, pavarësisht kësaj. Kemi telefonuesin ose telefonuesin në radhës. Për shëndetje, mirë mëngjes, me këpë plasim. Për shëndetje, mirë mëngjes. Për shëndetje. Mirë mëngjes. Kujti themi mirë mëngjes? Me këpë plasim? U shkëpohet, okay. Okay. E presim prap. Presim edhe pak dhe resat në atene, po ne pëndojmë të këtë disa boksa. E po, po. Cilët i kanë realizu kolegë tonë, Seferi Saksisht, a i okay. Cilët i bënë boksat më interesant kove të fundit në emisionin tonë. Të ndikim mendimet e qytetarve, edhe këthejemi prap në studio me telefonata. Kështë edhe disa prej mendimeve të qytetarve, qytetarët mes mendimeve të ndryshme, saj përket kësaj teme, është interesant mi po edhe këto saj përket gjeneratave, dalimin mes gjeneratave në mendimeve. Po, patëm mendime të ndryshme të qytetarët, si zakonisht, cili prej tyre kanë mendime të ndryshme nga njëri tjetëre, natyrisht që edhe kësaj rrade ishte po e njëjta gjë. Tash ju presim në telefonata, e lexuam disa prej komenteve të juja, i pam edhe mendimet e juja po ashtu, cilat i kishte marr Sefere, tash është prapë mu rikthy tek telefonata të koha, kështu që mune me thirë, numrat i keni poshtë ekraneve, edhe pyetjen po ashtu, perani e bashkëbisedojmë. Recep Limani ka thonë Kosova në nivelin që është sot do të duhej të ishte në vitin 2004-2005. Ka dhe prej atyre komentuesve të cilën Kosova në kanë krasu me Zvica. Unë jarë pa të shku me bu një pastorje në sheshen ku e kanë ndrejsh në Lipjan që ju dhe ke sigur Zvicër. Ama për që duke dhe kej Kosova. Me të nuk i kishë është ti. Po super është ka mujtë me kone. A, e lezaj vjosa, këtonë edhe ma keq. Dikush pas ka thonë, Zoti e bekoftë Kosovën. Amen. Kryesoria jem të lirë në venin tonë, tjerat pak ka në rëndësi, ka thonë Erol Ilazi, i cili po e vlerësoj ka gogja shumë. Edhe Erblini ka thonë, për botë, nga dal, ashtu si edhe e mendojmë. Kështë kjo ka shumë e dorem edhe pozitiv. E kohën Kosova e qysh e kanë ndru njerëzit kërkush nuk shkon me apliku në ambasada. Iken 50.000 kërkesa vetëm ato gjermane. Ndërsa një mërgjimtar, për më duket, ka thënë që Kosova është venë shumë i mirë me i krypushimet. Një komend... Gjeva Irgoshi ka thonë një shtetë pa kompetenca shtetërore, pa liri e drejta njerëzore, këtu ku pakica kanë drejta më shumë se shumica. Shtetin ndërkomtarve që nga bënë shtetë për interesat dveca. Gabimi me madhë është Kosova shtetë, sepse mungon shtetësia. Pa u bashku gjithë shqiptarët në një shtetë, kur zdo të ketë pache e qëtësi në Balkan e asë në Evropë. Avni Luma, po njëherë kemi të lipë nusë mësa duke, te këshim. Po. Mirë pritë, mirë më nëgjese. Liria që në ka pritë me vite. Mirë më nxës. Mirë më nxës. Shumë nga una e kushtetarve, shumë pak. Ja, pa s'ka njësë me ku, zonjë. Mirë më nxës, zonjë. Mirë më nxës, zonjë. A, edhe ka do një mirë.
E ta mendin dhe ta kalori mirë. Ndoshta ka mendu që është transmetim. Okej. Okej, shpesojmë që të na thirrë edhe një herë. Urojmë që të na thirrë edhe një herë se ke shumë e mirë. Okay, Arne Luma kishte komentu çfarë do Andre të kishim po në vitet e 90-a nuk do të ishte një ëndër më e mirë se si është Kosova tash. Një mendim shumë i mirë. Po, po. Rom Haka ka thonë masi hekëm qafe hajnat e për dëkëse pranta, bëllësht. Ka politikë. Aja, qka do që ndodhë, unë kur nuk e lëshoj Kosovën? Pa marë parashyt, edhe pse punoj për 200 euro, nuk e lëshoj vendet e majledzu? Jo. Okay, më do kështë e ledzut. Arben Zeqira i ka thonë, qysh jam politikanët krejt hajna, shumë mirë është, ka mujtë mukan edhe ma keq. Shpesojmë që zonja të... Po, veç është në inkuadrim. Hajde, më duket që kemi edhe njëherë zonje. Përshëndetje, mirë mëngjes. Përshëndetje, jam nga Gjilani. Okej, zonjë, kërkojmë falë edhe njëherë që kemi mënduar që jeni në transmitim. Kështë që po lidhemi edhe njëherë. Kosovën është me që moshmi janë botë. Pariri s'ka jetë. Mirë po konsideroj se kushtetarë do të me punu pak ma tepër për këtë popull të vuajtur me shekuj. Okej, okay, është kjo Kosova që e keni ndëru? Pa, është Kosova fillimisht që është e lirë. Mirë po do të me punu ma tepër. Për shembull, në cilin aspekt, në cilin fush duhet me punu ma tepër? Në aspektin ekonomik. Okej. Okay. Aspektin ekonomik. Po, tregona ma shumë anë, edhe anë pozitive, për shpresoj që s'na e më shëndit. Anë pozitive, Kosova është dërtu mjaftë, Kosova ka përparu mjaftë. Është problemi është për shembull se këto lidhjet e pagave, pensioneve, asistenca sociale, këto e kishin zbut gjendjen ekonomike në Kosovë. Nëse ky ligj miratohet edhe për pensione, edhe për asistenca sociale, edhe për të gjitha, gjendja ekonomike në Kosovë ishte zbut mjaft edhe kishte me lëzu Kosova. Nga se ligji pagave dhe ligji pensioneve e rregullon do rritje ekonomike, rritet edhe paga, rritet edhe pensioni, edhe rritja nuk del jashtë. Rritja do dhe me nalë këto, rritja e ka verdin këto, se aty ku rritet, aty pushon zemra edhe pushon shpirti. Po që fatë kësisht janë në numër të madhë që dhe të popresin në për ambasada, me dalë jashtë me punu. Kjo e keqe, kjo e përketarje. Zoj, do ashtë ta mi u pytë për shemë gjatë kohës luftës. A e keni mendu, a e keni ndru Kosovën këtë vend si din jemi në esot? Pas 24 vite e gati. Dhe gjatë luftës e keni pytë vetëm lirin. Kur që tjetër, se keni mendu se populli është i vujtër edhe krejtë kush ka me marë këtë vend në uvejt, ka me ditë, me përtit, i keni gjërat e freshta nga luftës. Pra ndarë në për qudina dhe për njënë kesh, qysh mërë njërëzit që e di që pa të gjendje kimi qenë. E qësot, do të temeli shtetit është ligji i pagave, ligji për pensione, ligji për shtetat minore. Me mujnë me mbjetu. Kërën, ma të mira. Me eru. Faleminderit shumë. Sigurimi shëndetësor. Faleminderit shumë edhe për juve. Faleminderit shumë Zoj për këto mendim, për këto fjalë. Ha, faleminderit mirë, ju falënderoj për këtë emision. Faleminderit, po as një ditë mirë. Shumë faleminderit. Cilat kanë shumë me vend. Hajde, faleminderit mirë. Edhe një për kufizim. I mirë. Kemi disa prej komenteve, edhe për pak minuta sa në kanë betur të lezojmë. E diko shka thonë së mëj me thirë në këtor jam në punë. Okej. Okay. A, kështë të lezu një koment që po s'ka lezu shpendi ma erët. Kosova shumë e mirë është me jetu veç me pas u dhe si të mirë që punojmë për popull ka thënë drejton në gashi. Albin Fetohaj e ka bo tek të shtoqin edhe ka thonë të shtoqin, unë e kam ndru Kosovën me deti, ama së bësh në shtira herë. Da është ta në folin. Më belqen edhe kjo doza e humorit që e kanë. Po. Nga njerë komentu e sitë. A e të prit në i koment me lecu? Po, jo më të prit në i koment, po presë të ndështë në kokë reale, sa e me transmitim se po vinë komente gjatë gjithë kohës, që që po i presim e disa të tyre. Aktuale. Po, nuk është keqësat. Por brezdi gjëratat lindu në vitet 1960 e 70 e 80, shumica e ndajnë gërbet. Atmosfera bëjnë dhe populli impulsiv dhe energjik, jo vetëm betoni e asfalti. Ka thënë Agim Lata, që ko ka një top fan i të shtoqit.
Flamur Doni ka thonë Kosova është jetë, po hajna t'ja hanë huperanin, dashurin, sakrificat njerëzimin. Se për, Kosova është jetë, po hajna t'ja kanë huperanin, dashurin, sakrificat njerëzimit. Njerëzit s'kanë ma shpres, e vetë mja shpres është dëviza me ik prej hajnave shfrydzues. Edhe disa fjallë, disa emojgje të kafshëve të ndryshme i paska. Apo? E përsa ato ato kafshë. Shumë. Paj, në alë që ku kanë, do majmuna, do klëshit valcer. E që Po, Kosova është vende me mirë dhe njerëzit më të mirë në planet. Sa i përket njerëzve, përpësoj pajtuomi të gjithë, se jemi një popull shumë mirë, mikpritës, mirë kuptus. Okej. Dohemi. Komentet shumë ta, telefonatat shumë ta, që na tregun se a është kjo Kosova e cilën e kanë ndërru ata, edhe na tregun paga shumë edhe me mendime qytetarëve, edhe me telefonata, e po ashtu edhe me komente. Patëm kogja numër të matë të telefonuesve, cilët na e dhanë mendimin e tyre se a është kjo Kosova cilën e kanë ndru. Ju presim ne, për sëri të premten me pyetjen tjetër. Ata të cilët nuk mujtë të sot në u inkuadru, e që duhet pa tjetër me ndërpre, letë presim diri të premten. Ose letë komentojnë nëse veç e kanë mendimin, letë komentojnë mundin me shprej aty. Ne këtë duhet me përfundu.